السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله ونفران دريم صلوات ذا سلامة بين أميري صلى الله عليه وسلم دريم. ديت جمعة ديت ماذا يابس نيبروسي ذني مساج عند بين أميري صلى الله عليه وسلم. تصدون إمام مسلمي رحمه الله تعالى صحيح نتي سنيري إذا بين أميري صلى الله عليه وسلم ديت يا رسول الله أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال نعم. فأيد القوالي الله نسوني فالي بس كوهت إلى مازد فارزت أجري رمضان حلال حلال إلوغاريس أتريتي حرام حرام إلوغاريس أتريتي dhe nuk shtoj asgjë më tepër se kjo. A hyn xhenet? I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po, hyn xhenet. Allahu akbar. Mijde e madhe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për secilin besimtar i cili e fal namazin, agjëron Ramazanin dhe qasjen ndaj fesë e ka konstruktive, e ka të sakt, e ka të qartë. Atë që Kur'ani dhe Suneti thotë që është halal, halal e trajton. Atë që thotë Kur'ani haram, edhe Suneti haram e trajton. Do thotë, nuk mundohet të përzinë gjërat, nuk mundohet të ndërhyjnë në atë që Allahu e ka publiku si halal, edhe në atë që Allahu e ka ofru si haram. Por, i beson asaj që ka thonë Allahu dhe ashtu dhe vepron. Dhe nuk shton asgjë pe veprave të mira të tjera. A hyn xhenet? I tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po. Allahu akbar. Dhe thot rruga e xhenetit është e lehtë. Kërkon pak vëmendje, normalisht kërkon dije, kërkon kujdes, ama nuk është e vështirë ashtu siç mendojnë shumë njerëz. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. I gjithë umeti im kanë për të hyrë xhenet veç atij që zdon. E tha, a ka kush nuk don? Tha, po. Men e ta'ani dekhal el gjenne, wa men asani fekat eba, aj që ndjek rrugën time, aj ka për të hynë gjenet, aj që rebelohet dhe nuk ndjek rrugën time, aj ka refuzu me hynë gjenet. Kërësore, dyrët e gjenetit janë qelë, edhe aty ka vend për gjithë ata që duan, që që neve na duhet veç vullnet, vendoshmëri, edhe veprim konkret, i cili në bën banor të gjenetit. Allahu në boftë neve, prindrit e tanë, gratë dhe fmit e tanë, familjet tona, pasadhës tonë, dhe gjithë juve banor të gjenetit, insha Allahu ta'ala. Allahu në mbush zemra tona me dashuri për Allahun, në mbush zemra tona me dashuri për vepat e mira, në mbuloft me mshirën e ti, në mbuloft me bekimet e tia, në dhash bereqet në çdo gjë që e bëjmë. Allahu e bekoft pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, besimtarët që i besuan në kohën e tij dhe gjithë ata besimtarët që i besojnë atij edhe tash më vonë kur se kanë pa. Zoti shpërbleft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.